Do të bisedoj tani në lidhjet drejt për drejt me zotin Rafael Floqi, ai është kryedaktor I televizionit të shqiptarëve të Amerikës. Përshëndetje, kënaqësi që jemi në këtë lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje dhe nuk di si të them mirë after mesnatës. Ne jemi me orën amerikane tani, po ju ndjekim ju aty, po e ndjekim me mjaft interes dhe kuriozitet rezultatin. Kemi këto të dhënat para, nuk do të thot asgjë, por në tre shtete Donald Trump ka fituar. Së pari një komentin tuaj përgjithshëm, që e keni parë fushatën në përgjithësi dhe ditën e sotme, tashmë kemi dhe rezultatet e para. Tani rezultatet këtu janë, unë në flasë nga shteti Michiganit, rezultatet në Michigan kanë edhe gjysëm more për të mbyllur qendrat e votimit, pas kësaj do dalin, kanë dalë sondazhe për rezultatet e para, me gjitha të si pas të gjithë exit polleve, pritet që shteti Michiganit ta fitoj Kamala Harris, së bashku me Wisconsin janë dy nga shtetet të cilët bëjnë pjesë në atë të ashtu quajturin murin blu, ku hynë edhe shteti Pennsylvania, i cili ka 19 elektor, në Michigan ka 15 elektor. Sistemi amerikan, si që dini ndoshta, përbëhet jo vetëm nga vota popullore, por dhe nga vota... Nga kolegji zgjedhor, në fakt. Nga kolegji zgjedhor, pra nga zgjedhësit, nga elektorët e kolegjit zgjedhor, nga se shihen në sondazhet e zakonshme, ka pasur disa gjëra të vogla, disa çrregullime diku, në I kërcënim për bombë në disa shtete, por në përgjithësi zgjedhjet janë krejtësisht të qeta dhe normale, aq më tepër janë ndikuar këto edhe nga fakti se ka pasur edhe zgjedhje në afat të mëparshëm, pra zgjedhje të cilat janë bërë në ditët e mëparshme, gati 80 milione zgjedhësve, pak a shumë gjysma, kanë votuar paraprakisht, gjë që ka lehtësuar edhe pjesëmarrjen në votime, pjesëmarrja është e plotë. Unë votova në ditët e mëparshme, por familja ime votoi sot dhe nuk ishte, domethënë, pengesa apo rradha apo probleme në procesin e votimit në Shtetet e Bashkuara natyrisht. Është një vend demokratik, megjithëse lufta politike flitet shumë për demokracinë, flitet shumë për atë çka nënkuptohet demokracia e vërtetë, megjithatë lufta politike midis dy partive, sidomos në media, ka qenë mjaft e ashpër. Akuzat e ndërsjella deri shpeshherë edhe me të pavërteta, përgjithsisht edhe nga të dyja palët, po të shohësh reklamat televizive, duhet mos votosh për asnjëri. Flas këtu jo vetëm për kandidatë. Ky është komenti në fakt që kam dëgjuar shpesh në këto zgjedhje, në përgjithësi ka të pakënaqur edhe me cilësinë dhe nivelin e kandidatëve. Niveli kandidatëve ka reagime të ndryshme, thuhet se të paktën Donald Trump është I njohur dhe ka krijuar figurën e vet si kandidat apo si politikan, ndërsa figura e Kamala Harris e lançuar për 100 ditët e fundit nuk ka arritur të krijojë personalitetin e saj dhe nga mjaft zgjedhës shihet duke përjashtuar ata që e mbështesin të Partisë Demokratike, shihet se nuk e ka aftësinë për të drejtuar Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë, një pjesë tjetër që mbështesin zonjën Harris, e shohin më tepër, është një, do thoja, është një votim publicitar pro dhe kundër Trumpit, se sa Trump-Harris. Ndërka, që kemi parë një polarizim edhe mes komunitetit shqiptari, kam parë shumë të ndarë, jo të bashkuar dhe çështjes shqiptare, apo problemeve që kemi këtu në Shqipëri, në Kosovë, por të ndarë, ose me Trumpin, ose me demokratët. Natyrisht, shqiptarët janë shqiptarë, po janë edhe Amerikanë. Natyrisht. Ne jemi shqiptarë Amerikanë. Dhimbja ekonomike që ka shkaktuar ekonomia e Bidenit, që pranohet edhe nga zonja Harris, që ishte antare
administratës Biden, megjithëse thot isha gjithmonë karrigën e fundit, e ka prekur të gjithë njerëzit. Janë rritur çmimet në masën 2 deri në 3 fish. Duke u rritur çmimet në masën 2 ose 3 fish, popullsia shqiptare përgjithsisht hyn në klasën e mesme. Ne si shqiptarë amerikanë kanë ndjerë më fort atë vështirësinë ekonomike të momentit ndoshta. Kanë ndjerë më fort vështirësinë ekonomike të momentit. Tani, po të flasim për anën patriotike, shpeshherë ka atrubime të cilët nuk janë realiste. Duhet të shohim gjërat me realizëm për rolin që ka Shtetet e Bashkuara në Ballkan, për rolin që kanë Shtetet e Bashkuara në gjeopolitikën e Ballkanit dhe të kuptojmë edhe qëndrimin e palëve. Në këtë mes, një vazhdim, një fitore Kamala Harris, do të thotë po flasë më shumë për Kosovën, një status quo e Kosovës. Një status quo e Kosovës do të thotë lënje në dorë të bashkimit evropian të fatit të Kosovës, dhe nga ana tjetër do të thotë presion, si që është bërë mbi qeverinë aktuale Kurti, për të zbatuar disa kërkesa për plotësimin edhe të ashtu quajturës, si quajnë Serbisë, etnica me ironi, por me gjitha të, unë do t'ju jap disa vlerësime reale. Unë kam padur mundësin nga që shteti i Michiganit është një shtet swing state, pra i lëkunqëm, i luachëm, kanë qënë këtu përfaqësues të dy kampeve politike. Unë kam arritur për televizorin Alp TV USA, ku punoj, të intervistoj zotin Grenin. Gjatë intervistës sime me zotin Grenell, unë kam rezervat e mia për qëndrimin e ti, por a i me pohoj një diçka që shpesher ishte marë si e vërtet. A i më tha, në asë njerë nuk kam biseduar për shkëmbim teritorisë. E kërkova 2-3 herë, edhe ndoshta tha kjo është ide e zotit Bolton, por në takimin që kemi pas në zyrën ovale me zotit Hoti dhe Vučićit, nuk është, apo kryeministës, nuk e majmën të ashtë, nuk ka qënë... Nuk ka qënë presidenti Vučić dhe zotit Hoti në zyrën ovale, po, një njësak. Po, nuk është diskutuar problemi shkëmbimit teritorëve. A i hodhi hipotezën se kjo mund të ketë dalë nga zotit Bolton, aso kohë këshilltar i zotit Trump. Koncepti mbi Shqipërinë dhe Kosovën. Në Amerikë është, natyrisht, për ne shqiptarët, Amerika është shumë e madhe dhe shumë e dashur, aq më tepër për ne shqiptaro-amerikanët. Edhe shqiptaro-amerikanët këtu gjykojnë për fatin e Shqipërisë dhe të Kosovës, por shohin edhe, sikurse thash, edhe gjendjen ekonomike dhe atë aktuale në vend. Ata kuptojnë që nëse Kamala do të vazhdoj të, pavarësisht se çto, do të vazhdoj të njëjtën gjë që presidentit Biden, departamenti i shtetit do të jetë i njëjti departament shtetit, do ketë të njëjtin qëndrim ndaj Kosovës, do të jetë një gjendje status quo e Kosovës e pasgjellur. Nga ana tjetër, në krahun tjetër, zoti Trump ka deklaruar, ndoshta disa herë edhe pa në një zgjidhje konkret se do të zgjidhë gjithë konfliktet edhe ato të Ukrainës e tjera me radhë. Natyrisht çështja e Shqipërisë dhe e Ballkanit dhe Kosovës dhe Serbisë është dishi aktualisht larg vëmendjes politike amerikane. Kaloi në plan të dytë duke pasur parasysh luftrat në lindjen e mesme në Ukrainë. Do të varet si do zgjidhet çështja në Ukrainë. Si do zgjidhet çështja në lindjen e mesme. Zoti Trump ka deklaruar që është për ndalimin e luftrave. Rruga se si do të arrij nuk është kompetencë e ime, nuk e di se si. Nuk e kemi të qartë, në fakt, ka qenë disi evazive dhe për çështje tjera, jo vetëm për mënyrën se si do t'i ndaloj luftrat. Por, një problem tjetër që aq më tepër që analizat të ndryshëm që e shohin problemin e Kosovës, edhe Amerikanë dhe të huaj e shohin se
një qeverisje e Trumpit do të çojë në një ulje ndoshta paksim të forcave në Bond Steel apo mundësi jo të hapin një mundësi për antarësim të Kosovës në NATO. Për sa i përket Shqipërisë, unë pata një shkëmbim me në intervistën e botuar disa javë më parë me pikërisht me të dërguarin e posaçëm të për Kosovën, Grenelli, në lidhje me ishullin e Sazanit. Ai e quajti atë një veprimtari private edhe e quajti si një akt pozitiv që shtetet e bashkuara pavarësisht se kush po vinë po investojnë në Shqipëri. Pa u ndalur në detaj, megjithëse Grenelli ka qenë që në vizitën e parë të çiftit Trump në Shqipëri. Për një ori më tepër, ideja për shëndrimin e Sazanit në një zonë turistike apo kazinosh ka lindur që në kohën e kryeministrit Nano. Ka pasur një propozim qysh atyre për Nanon për ta bërë Sazanin zonë kazino. Kjo nuk prish asgjë në raportin ekonomik shqiptaro-amerikan apo në marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Dikush mund të akuzoj kryeministrin aktual se me këtë po jep një cop Shqipërie. Në fakt, qasja e përgjithshme ka qenë se investimet janë të mirëpritura, kushdo qoftë që i sjell ato, madje ka patur kritika për kryeministrin se duhet jetë disi më pragmatist. Por le të kthehemi pikërisht tek çështja, tek zgjedhjet në Amerikë. Ju si e shikoni, janë pak rezultate që kanë dalë, por duket sikur ato panojnë nga Donald Trump. E dhëna e fundit është se, për shembull, në shtetin Georgia, që është një nga ato shtetet që mund të përcaktojë rezultatin, ka 76% mundësi Trumpi për të fituar. Procesi është ende në numërim e sipër, do të kemi pas pak të dhënat. Por nga këto të dhënat para që kemi, ju si po e ndiqni këtë rezultat parë që ka dalë? Natyrisht, ndjekim rezultatet, unë përgjithsisht, po kësa heri po ndjek me vëmendje herët e tjera e mbyll televizorin ditën e zgjedhjeve për ditën e nesërme, se kjo është puna jonë e medias, por e bëj këtë për të mos u zhgënjur nga rezultatet që mund dalin në një moment apo një tjetër. Megjithatë, janë bërë ndërlidhjet e para, sondazhet e para, madje pak minuta para se ju telefononin, dikush mori gruan time dhe e pyeti se për kë keni votuar. Edhe jo, i tha, do më thënë, ne jemi pavarur, tha, nuk e tregojmë se për kë kemi votuar. Do të përmend disa raste, nëse Trump i merë pjesë drejt për drejt në bledhjet, po në tubimet, organizon tubimet, Kamala Harris gjithmonë ka ardhur me një mbështetje këngëtarësh apo... Kjo pa në fakt edhe në ato ditët e fundit, personalitete shumë njohurat muzikës, showbizit, artistë, ndryshme mbështeten atë pas një kusht. Ta në demokracia është në rezik, duhet votojmë zonjë një Harris. Nuk, se njerëzit nuk votojnë për Oprën, po votojnë për Kamala Harris, votojnë, kësa herë do votojnë edhe në Amerikë për gjepin e tyre. Dhe kjo është për të pasur parasysh për të gjithë shqiptaro-amerikanët. Shqiptaro-amerikanët gjykojnë edhe për vlerat dhe antivlerat, se shohin për shumë, ne jemi konservator në konceptin e familjes. Disa drejtime të partisë demokrate që të shkojnë deri në ekstrem për të drejtat e homoseksualëve të gejve nuk parapëlqejnë nga komuniteti shqiptar për arsye të ndryshme. Apo të drejtat debati për gjinitë që bëhet në Shtetet e Bashkuara. Debati për gjinitë, ideja për të bërë në shkollat 8 vjeçare dhe fillore banjo unisex, apo janë disa që e vështirë se pranohen nga komuniteti shqiptar. Me gjithatë, në këtë mes dilemës
të jetës së përditshme në Amerikë, të të qenit amerikan dhe të qenit shqiptar, prevalon njëra apo tjetra sipas interesave. Unë kam parë edhe kosovar që kanë qenë në grupet organizative të fushatës së Trumpit. Këtu në Michigan kemi edhe mjaft një grupim që nuk i kam hasur në vendet tjera, një grupim i konservatorëve republikanë, cili mbështet në komunitetin shqiptar rizgjedhjen e presidentit Trump. Megjithatë, duke gjykuar nga harta elektorale, duke parë parashikimet e mundshme të zgjedhjeve, rezulton që pak a shumë shteti i cili do të jetë kyç dhe do luaj rol në përcaktimin e kolegjit zgjedhor prej 270 anëtarësh që është limiti, do të jetë shteti për cilin janë bërë më shumë fushata zgjedhore. Pennsylvania ka 19 zgjedhës të ashtu quajtur zgjedhës të elektoratit. Në fakt, aty u përqëndrua fushata, zëvendës presidenti Aris ka qenë sot aty, ju telefononte njerëzve, ju bënte thirrje, dilni në votime, në për radio të ndryshme, ka marrë pjesë në intervista, vetëm në këtë shtet, aty gjithë energjia. Aty është gjithë energjia se mendohet që Kamala Harris do të mund të marë Michiganin dhe Wisconsin, të ashtu quajturin Brez Blue, në shtetet e bashkuara dhe Trump mund të marë edhe Nevada, Georgia edhe Karolinën e Veriut. Po të arriti të marë Karolinën e Veriut, që jetë diçka mjaft pozitive, mund të marë edhe Nevada. Pra në tuaj është harta elektorale tani që ne përcjellim Karolina e Veriut për momentin, është me atë ngjyrën blu të lehtë që do të thotë se është Harris disi në avantazh, por ende nuk është pallur rezultati, jo? Thjesht janë ato të dhënat e para që vinë. Është vështirë se varet nga cilat konte, apo cilat qarqe japin rezultatet më përpara. Në qovë se do të flasim për qëndrën e shtetit, për qytetet e të mëdha mund të prevalojnë demokratët, nësa përsa i përket rrethinave apo zonave të tjera, më rurale, prevalojnë republikanët. Është interesante, në Amerikë ka një fenomen i vendosjes tabelave në front yard, për para shtëpis, për atë që të cilin të para pëlqen. Dhe po të përje një uthim shumë në lagjen time, më shumë kishte tabela për Trumpin se sa për Harrisin. Kjo, si pas studiusve Amerikanë të zgjedhjeve, ka të bëj me, jo me përcaktimin se kush do të votoj, por mbi faktin se kush është më i dhënë për të votuar, pra kush intensitetin. Kush është më i angazhuar politikisht? Më i angazhuar politikisht, edhe ajo që ndodh është që aty ku ke një të angazhuar shumë politikisht me shumë tabela, pas pak të Trumpit, por për shembull mbas pak komshit janë kunda do dalim me i tabelë tjetër thjesht për të balancuar këtë. Kjo shjet nga pikpamja vizive dhe në jetën e përditshme. Megjithatë, unë do të thoja që për ndoshta Trump me idenë e tij për të arritur paqe në të gjithë botën që ka shprehur mund të bëj edhe presione mbi qeverinë e Kosovës për diçka, por do të synoj të arri një paqe midis palëve. Ajo që më tha Grenell, dhe po e përmend këtu, se do them dhe diçka tjetër, ajo që më tha është që ne duam që, pavarësisht e njef apo se njef, do më thëmë po dilte në kraunë e serbëve, dhe nuk e shfajsoja të unë e di që pas pras kongresit të partisë republikane, një grupi kaosit sërb me Klaudia Tënin është atuar. Ka një lobim të fort sërb në fakt dhe Zoti Grenell ka qënë pran ati lobi. E unë e pyeta të jetë takuar, a i përri si kurse kuptoj dhe më tha jo nuk jam takuar tani. Unë e dhja se pëse kisha lexuar dhe kronikën ke sajtet
ke sajtet të sërbet Amerikës për takimin e çfarë ishte thënë. Megjithatë ai është jashtë ai ideje nëse do të arrihet, do të jetë një hapje e shkëmbimit tregtisë, ku njerëzit kanë lidhje ekonomike, tregtare, edhe problemet e tjera shuhen. Ky është koncepti i Trumpit për paqen në Ballkan. Koncepti që kemi dëgjuar edhe më herët, në fakt, shkëmbimet ekonomike, pastaj çështjet shtetërore i diskutoj më vonë, por të përmirësoj mirë situatën ekonomike. Natyrisht. Nga ana tjetër, zonja Harris nuk e njeh situatën në Ballkan. Për ta përforcuar këtë, unë isha pjestar në një takim elektoral të Partisë Demokrate këtu, në cilin ishte i pranishëm edhe miku i shqiptarve generali Clark, i cili kishte ardhur për ndër të tjera për fushatën e mbështetjes të zonjës Harris. Në konfidencë pyeta, a një zonja Harris çështjen e Kosovës? E ai më tha, jo, nuk e njeh, po do t'ja bëjmë të ditur. Pra, është e vështirë thjesht nga raportimet e medjave që gjykojmë sot se si do të jetë qëndrimi amerikan për Shqipërinë dhe për Kosovën. Natyrisht, Amerika është një vend që jo vetëm ne shqiptarë amerikanët e duan, po të gjithë shqiptarët e duan, sepse është vetëm superfuqi që ka mbështetur Shqipërinë gjatë gjithë historisë së saj. Por natyrisht është koha e politikës, do të varet mjaft nga kush do fitojë sjelljet, do varet mjaft edhe nga administratat që ata do krijojnë, por duhet kemi një gjë parasysh. Politika kërkoj ndjes një moment, ka disa rezultate që sa po vinë tani, Karolina e Jugut është shkon në favor të ish presidentit Donald Trump me një rezultat mjaft të lartë, por shoh që ka edhe dy rezultate të tjera që sa po janë shpallur tani nga media e Shtetit Bashkuar të Amerikës, bëhet fjalë për shtetin e Massachusetts që shkon për zonjën Harris dhe për Maryland që po për zonjën Harris. Këto janë të dhënat më të fundit. Ka një të dhënë paraprake për Floridën, është mbyllur dhe Florida, po edhe Florida është mbyllur, 30 vota elektorale aty, një fitore kjo për presidentin, ish presidentin Amerikan Donald Trump. Pra, në këto momente sa po vinë këto të dhëna të tjera. Edhe njëri për sërisë, Massachusetts, për zonjën Harris, gjithashtu vinë dy shtetet tjera, Missouri, Donald Trump dhe Maine, është situata pothuajse e barabart, por shkon në favor të zonjës Harris. Këto janë pak a shumë të dhënat që na vinë tani. Texas ka marrë një ngjyrë blu, natyrisht ato janë në votat e para, por që dihet që Texasi është një shtet republikan. Natyrisht, edhe shtetet që përmendej që ka marrë zonja Harris pritet të fitonte. Massachusetts si gjithmonë ka qenë demokrat, edhe Maine është një shtet i vogël, ka qenë gjithmonë demokrat. Maryland gjithashtu sapo është shpallur fituesi nga rjetet e mëdha amerikane. Shoh tani gjithashtu Mississippi për Donald Trump. Na, përgjithsisht Amerika e mesme dhe jugut ka votuar për Donald Trump që shihet që nga shteti Indianës e më poshtë Kentucky që ishin nga shtetet e para që deri në momentin e parë. Që shpallën rezultatet, Kentucky, Indiana që shkuan për zotin Trump. Po, tani kjo do kaloj, problem janë ata shtete, 7 shtete. 7 shtete, po, sepse pak a shumë këj konfigurim dihet. Të presim se si do të shkojë Georgia, po shkon drejt Donald Trumpit, por Pennsylvania do të jetë ajo që do të bëjë edhe diferencën me shtetet e tjera. Okej, pra, sikurse edhe ju e përmendët, është pikërisht Pennsylvania, natyrisht Pennsylvania ka një problem pasi do duhet të ka ligjin e tillë elektoral që ndoshta si mbaron do ta brenda NATO-s. Numërimin e votave, pasi aty... Do t'je dysi nga dalt. E,
votat janë më nga dashme për të numëruar, sidomos për të numëruar votat të dërguara me post. Megjithatë, jemi ende herët, besoje dhe ka ende shumë kohë, rreth orës 3 me orën tonë do të mësojmë më tepër kur të dalë ai numër i madh shtetesh, rreth 19 shtete që shpallin rezultatin një herësh, pra që shpallet nga mediat amerikane aty dhe të paktën aty do ta kuptojmë disi më mirë se si është konfigurimi i artës elektorale. Zoti Floqi, ju faleminderit shumë për analizën, mendimet, informacionet që ndatë me ne në këtë hapësirë informative. Shpresoj në ditët në vijim, kur ta kemi situatën të qartë dhe ndoshta edhe fituesin, të bisedojmë sërish dhe të komentojmë rezultatin. Besojmë se po, po natyrisht me një kohë më përpara, se unë ju luta njerëzve të mirë në Shqipëri, mbani televizorin të hapur. Megjithatë, sot situata është më ndryshe, kemi media sociale, kemi YouTube që natyrisht kalojnë edhe materialet tona. Ju faleminderit shumë për bashkëpunimin, ishte zoti Rafael Floqi drejt për drejt nga Michigani.